me ardhjën e mërgjimtarve për të kaluar pushimet verore në vend lindje, është rritur dukshëm edhe frekuentimi i tregut të gjelbërt në qytetin e Kërçovës. Edhe tregtarët shprehen të kënaqur me shitjen e produkteve të tyre, duke shtuar se mërgjimtarët kanë rritur dukshëm qarkullimin e tyre ditor. Çmimet e produkteve sipas tyre janë më të lira krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Tregtarët thonë se gjatë kësaj periudhe me temperatura të larta, qytetarët më së shumti blejnë fruta të cilat posedojnë vitamine të ndryshme. Me ardhjën e mërgjimtarëve, lëvizja është dukshëm më shumë se herat të tjera para se vinë gurbeçarët. Nga gurbeçarët, nga qarkullimi, nga populli jonë shqiptar, edhe të tjerët, por ma shumë janë shqiptarët, faktor kryesor. Çmimet devalvojnë shumë dukshëm ma lirë si vjet, se vjet. Domatet keni prej në 30 dinar e ma shumë janë 50 ose 60, që aty. Mbaret mas kvalitetit të. Sveca që janë pak ma shtrejt, në moment e mandej, ma të tje, nuk e di që ka do të bojt, tash në moment, është shumë zhega e madhe, nxehtësia na e mbyti. Ma shumë gurbeçarë marrin frute, fruteri. Që shemo, ja një gurbeçarë kam gatuini, e kam si i mirë. Ky kur vjen, merë vetëm ma shumë frute edhe ta gjëja, gjojt natyrale, bio. Ardhja e mërgjimtarve ka rritur dukshëm edhe lëvizje në rrugët e qytetit dhe në të gjitha vendbanimet tona.